Unë nuk i besoj këto. Ashtu si kundër e përsëris, unë besoj fort se sa më shumë ne të afrohemi, aq më shumë shanse ka për t'i zgjidhur edhe konfliktet. Aq më shumë shanse ka që të bëhet paqja përfundimtare mes Shqipërisë dhe Kosovës. Një temë në cilën unë nuk kam asnjë dakordësi me presidentin e Serbisë.